Kam të ftuar në studio Neritan Cekën. Shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për ftesën. Me Neritanin po kujtonim pak kohë të vjetra, 30 vjet më parë, në kohë kur ishte mbuluar PD, kur ka ndodhur shumë gjëra që nga deri te rrëzimi i përmendores. Gjo, ta filloj me një sekret. Unë, kur bërë një votim në PD, në kongresin e parë të PD-s, apo në konferencën e parë të PD-s, ku ju keni qenë kandidat për kryetar partie, unë kam votuar kundër jush, kam votuar, në fakt jo kundër jush, kam votuar pro Berishës. Ju befason ju? Unë vetë kam votuar për Azem Ajdarin, nuk, ajo që më ka bërë përshtypje në atë kohë, ishte klima që u krijua tek holli i operas, atë jo bë, kuvëndi i parë i Partisë Demokratike, dhe kishte 3-4 persona që shikonin. Pata përshtypje se kur rifiloj sigurimi i shtetit. Sa përmbysëm njërin, filoj i tjetërin. Pra, një klim për të kontroluar partin, e cila naturisht që i soli një dëmë të pa logaritur më vonë Partisë Demokratike. Vedëm se unë po të rikëtheja film në jetës ime më brapë, që një nga gjera që do korrigjoja, është dhe vota. Dhe korrigjoja. Nuk di si do shkorin punën me Neritan Cekë kujtar për desë? Unë besoj që nuk isha pregatitur, them drejtën, e kisha menduar pjesëmarrjen time në Partinë Demokratike si të përkohshme, si shumë prej nesh, edhe, po si do kjo, po të kishte dominuar grupi Liberal Demokrat, Pashko, Preq Zogaj, Arben Imami, ku të në gjitha një pjesë më mirë, ku bënim pjesë edhe Blend Fevziu, ku të ishte edhe një grup tjetër trish, rrethe qark nesh, edhe Blend Gonxhia, e kështu me radhë, natyrisht që historia Shqipëris do kështë e kënë mjaftë më ndryshë. Një gjeshë e sigur, që sot në Neritan Cekë, në qëse ju do ishit zgjedhur kryetar PD në atë moment, sot nuk do ishit shufërdallë, duke protestuar rrugëve, do ishit? Unë do isha duke drejtuar një gërmim arkeologjik. Oke, që përshtype ju bërë, kur shifin i Berishë, i Gjakoma delë rrugëve, ma do pamin e lodhëve për piqet, për kombi, për demokracinë? Të them drejtën për qenë, nuk, tani Berisha pas Berishës, Berisha pas sundimit parë, mandatit parë, nga 92-shin dheri në 98-ën, kur iku nga pushteti, ka qenë më ndryshe. Berisha ka një problem me televizionin, mos i vini kamera për para, do shikoni njëri krejt tjetër. Po, ndryshe, ka ndodhë një gjera dhe në basa periuda, në vitë 98 ndodhë, le theme, tentative për të rëzuar pushtetin me dhunë, hipni demonstrusën bitë tanke, pasa kemi vitin 2001, ku vëran protestusët, ka që Berisha in charge. Mirë, natyrisht, unë nuk duha ta idealizoj, po them, unë e kam njohur edhe në gjatë PD-s, edhe në kontaktit i kam pas në bisedat, po themi, personale është krejt njëri tjetër. Ka një problem me kamerë. Kështu mendoj që, do të thonë, kamera është në fakt kontakti me publikun. Dhe në momentet tila, po themi, ka një lloj shëndërimi. Sot, qa motivimesh ka e njëri, për qëndruar, për kënolluar partinë, në përmjetë asaj kënollojët, në vazhdoj kënolluar gjithjetën në politiket, qëllat e motivimet? Në mendoj që, jo vetëm të ka i, po ka shumë njerës në politikë që kam këthet një pasion, nuk është vetëm a i. Edhe në botën, po themi në botën demokratike, ka politikanë, si në mos sa më jukë të shkosh, sa më shumë në zedili, aqë më shumë janë politikanët që mbeten dheri në fund në parlament, mbeten jetën politikë. Shemblim e mirë është Italia, Andreotti, ose kjo tipologi e politikanëve të pas luftës të botërore, ne jemi në atë klima koma. Ju është njësi një faktor klimaterika? Unë të shofë si faktor klima që kryon, po themi njerës, që kryon shokëri, në cilat njerësit mundohen të jetojnë sa më gjatë. Gjo, për të këthyër të këngjarët e ditëve të sotme, sepse unë faktë e theme të leshikuzve, kam dashur dje dhe par dje, duke me nduar bitëftuar e të arashëm, kam dashur të ftoj njëri të shtruar në studion, në mënyrë që përpiqem të jedhim pak ujë zjarit, ose ati që në duke si zjarë, edhe njëri më të shtruar se ju me të ndrejtë
nuk gjeta dot, kështu që juftova dhe faleminderit që erdhët. Ju e gjeni veten brenda këtij përkufizimi? Jeni shtruar? Besoj se po. Kam qenë gjithmonë për dialogun, për tolerancën, për bashkëpunimin dhe kam parë dhe moto ime që kam përsëritur shumë herë ka qenë silloni në opozit sikur jeni në pushtet dhe silloni në pushtet sikur jeni në opozit. Kjo do zgjidhte shumë gjëra. Un vetë kam përshtypjen që jam pak i kundër, sepse un mendoj që edhe në rrethana dramatike njerëzit duhet të qëndrojnë lojal bindjeve të tyre, kredove të tyre, sepse janë të rëndësishme. Tani duhet nisë nga problemi që kemi. Kam përshtypjen, kjo që ndodhi është e rëndë. Në fakt, për çdo qytetar shqiptar, fakti që ne nuk kemi më Republikë Parlamentare, pra kemi një parlament monopartiak, na duke sikur jemi kthyer prapë në 90-ën, dhe shtrohet prapë çështja e lirisë, çështja që do kemi apo s'do kemi demokraci. Por, faktorët që e kanë shtruar këtë problem, nuk e kanë shtruar si një problem të lirisë, nuk e kanë shtruar si një problem të një pakti të madhë, jo me partitë e tyre, jo me, themi, militantët e tyre, si që është në fakt. Si një problem të pushtetit tyre, të mënyrë se si do bëhet ndërrimi i pushteteve. Dhe nuk e kanë shtruar si problem që mbetë i problem i lirisë. Ky është një vënd pa liri. Prekosh, ajo që s'kemi zgjidhur, për fajnë tonë dhe për fajnë atyre që janë ndërkombëtarë, nuk kemi liri sepse nuk kemi zgjedhje të lira, të drejta dhe të ndershme. Duhet të jenë tre faktorë. Kemi zgjedhje të lira, ojo, si janë ndershme, sepse shiten votat, apo jo, edhe si janë të drejta, sepse nuk ka një barazi në pjesëmarrjen në zgjedhje, do në kandidimi është kredi i pabarabartë, me sisteme rajonale që përjashtojnë dhe mi grupe të tëra, që përjashtojnë individin nga roli që mund të ketë në zonën e ti elektorale, nga fakti që i hiqet popullit e drejta për të njohur atë që do çojë të përfaqësojë në parlament, çon një listë, nuk çon një person që nesër mund të përgjigjet për atë dhe nuk zgjidhet për herë dytë ose duhet të vijë një ditë të japë sa. Kjo e fundit është problemi dy palëve, se jam marrë vesh dy palë në moment saktuar për të ligj elektoral. Pikërisht. Prandaj është e pasinqertë, në fund të fundit, ata që janë jashtë këtij grupimi, jashtë interesit për alternimin e pushtetit, çfarë na lidh ne me këtë konflikt? Po themi qytetari i zakon, çfarë do ndroj, në qovë se do iki këj grup, i akuzuar për korupcion, i akuzuar për shpërdorim, për arogancë, i ka të gjitha. Këj grup i ka këto. Êshtë e qartë. Po dhe grupi që do të vi, i ka pas dhe grupi tjetë. I ka pas dhe këj, atër e kush ndryshimi, pse unë duhet të luftoj për këta, apo jo, po them logika e njeriu thjesht, dhe prapë e dyta është që nuk ka situatë revolucionare, si që thotë Lenini, apo jo. Pra, Tirana nuk është ngritur akoma, kjo kohë që pushteti të ndrohet për para se tjetë pjekur, për para marimit mandatit, ndodhë vetëm kur qohet Parisi, apo jo, e bëri revolucionin, nuk e bëri, po dion, fshati francezë, ashtu si edhe revolucion e madhë thetore që është atyre bëri Petrogradi, apo nuk e bërin provinca. Shqiptarët nuk presin revolucion nga Berisha, Berisha e bërë revolucionin e vetë në 90-ën bashkë me ju, bashkë me ne të tjerë që ishim nga mbrapa. Absolutisht, pra unë nuk shikoj një kohë për mbysje, nuk ka arritur momenti tillë, dhe Shqipëria, mendoj unë, nuk është në atë gjendje i thot, hajde, se që ishte 97, apo jo, se nuk është vetëm revolucionin 90-ës, është revolucionin 97-ës, kur a i pushtet duhet ndruar, sepse e futi në qërë sokak Shqipërinë. Kështu që problemet janë krejt tjera, problemet që kanë ata që janë jashtë i grupimi, që duhet marrë në konsiderat dhe kjo, nuk është i pakët, janë shumë, naturisht, kjo kanë një loj, pjesëmarrje në pushtet, janë të lidhur me pushtetin, duhet ndrojë pushtetin dhe pa që janë të lidhur me partinë, sepse ky pushtet i ka penguar në punën e tyre, në perspektivat e tyre. Ka shumë të tillë, siç janë dhe studentët. Dhe studentët menduan që ky pushtet nuk ja zgjidhte problemet. Dhe ishte një rezervë për ndryshim, por jo një rezervë për Partinë Demokratike, apo jo. E ndan këtë punë. Pra këtu është puna.
Në qovë se në masën e popullit ka qenë kësera dhe në shesh, po futen dhe element tjerë, që nuk janë element partisë. Kjo është një shenjë e mirë për ndryshimin, dhe kjo ishte koha që unë mendoj që Partia Demokratike duhet kthesh në parlament me bateritë karikuara, me një potencial më të madhë, me grupime interesash më të mëdha që sintetizohen në programin e Partisë Demokratike. Çega, unë e nisa me Berishën, në fakt e nisa rastësisht, jo qëllimisht, por tani po më delë, optoni që unë Berishën nuk e hejt dot nga ekuacioni gjitha zhvillimeve të sotme. Se, nuk e di, atë pjesën e madhe që nuk kanë bëjnë me këto dy palët, pjesën e madhe të njerëzve, nuk e di pse e madhe është. Po ata është vështirë të mobilizosh, optoni duke parë Berishën aty, sepse luftosh për votën e lirë, dhe kjo është një betejë e shenjtë, sot, apo një betejë e nevojshme, duhet bërë. Absolutisht. Këtë betejë nuk mund ta udhëheqë Berisha. Sepse ai është dhënuesi i parë i votimeve të lira në Shqipëri. Kështu që duket pak situata qesharake dhe prandaj nuk këtë e kam thënë edhe herë tjera, Partia Demokratike, nëse me gjithmonë do sjellë një ndryshim, duhet i propozoj shqiptarëve një pakt ku të njohë dhe defektet e saj të mëdha, kulturën e violimit të votës, për të thonë, e dhunimit të votës, e ka sjellë Partia Demokratike. 26 maj, vitin 1996, ka qenë një ditë e zezë për demokracinë. Vjedhje industriale? Një vjedhje e pisët, se ka dhe vjedhje këshu me artë, si që ndodhë dhe tani, që shkona i blenë dy vota këtu, e blenë katër ati e këshu me ratë, ka një lojë arti, këshu, pinë dhe në gotrakije, kodion, këshu, pisliket vogla, cilat në fundit janë një rëndim i madh në bitë ardhme e demokracisë. Apo, unë nuk i pranoj në asë mënyrë këto. Por 26 maj ka qenë gjithë tjetër. Kështu që, për dëja, unë nuk kam në i kundërshtim, po themi që duen, që duen pa tjetër të heqish me zorë njerëzit nga radhe për dësë, se ka ndodhur, një pastrim i madh i për dësë ka ndodhur. Por ai që duhet, pavarësisht nga figurat, është një pakt, një karta magna që dikush do ta bëjë me këtë popull. Është i vetmi popull në Europë në cilën votohet me përfaqësues të partive politike, do të mbaron votimin dhe përfaqësuesit e partive politike numërojnë votat. Është njësoj si lojtarët të llogaritën sa gola kanë bërë. Natyrisht ka mashtrime të dukshëm. Dhe duhet hequr dhe arbitri. Kjo së beja, që është gjenëm? Që janë këta njerës që kanë 25 vjetë në Shqipëri, apo e kanë kaluar 10 rast zgjedhje, si janë dhe zgjedhje politike edhe ato rajonale, dhe janë gjithmonë të dështuar. Atëherë, pse rrinë këta gjenëm? Për rrogat, për makinat, për zyrat. Apo? Gjenë, kur nuk funksionon institucionet brënda, normalisht zgjedhjet, le themi, përgjegjëse për zgjedhjet janë struktura dhe institucione kushtetuese tona, por kur ato nuk funksionojnë ose kur ato nuk kanë besueshmëri, ne këtë zënë nuk e besojmë. Kështu që OSBE-ja ka zënë një vend bosh. Jo, ata janë, unë mendoj që janë pjesë e problemit, nuk janë pjesë e zgjidhjes. OSBE-ja ka një dëshirë, e bën këtë me qëllim, më falni për mënyrën që shprehesh, me qëllim do unë duhet ta faktoj, të them, por me qëllim të ndërgjegje nga brenda. Sa më keq shkojnë zgjedhjet në Shqipëri, aq më shumë do rri OSBE-ja në Shqipëri, është e qartë. Mekanizmi është i thjeshtë. S'ka nevojë të jesh as politikan, as filozof për të kuptuar që nuk ka mundësi që ai që zgjedhet numëron votat. Ai që voton numëron votat, jo ai që zgjedhet. Dhe OSBE-ja këtë punë e di që kjo metodë ndodhë vetëm në Korenë e Veriut, mund tjetë akoma në Kupë, nuk e di a kanë hequr, edhe nuk e di ku është tjetër. Kur vullnetet politike lokale, insistojnë që duham të mbrojnë votën tonë, adhjen komision, në përmjet militantëve tanë, që të bëjë OSBE-ja? Shiko, OSBE-ja nuk janë ca në punë mështë të si do, mos të kuptojmë se kur janë ca NGO, kur duan ata, ta vënë kufirin të thana, po nuk e vendosën. Dhe kjo ndodhë me gjithë atë që quhet faktor ndërkombëtar. Kjo na trajtojnë si një vend i botës tretë. Ne kujtojmë se jemi në Europë, po për ta se jemi në Europë. Që nga avionat, apo jo, që ti paguan rrisje, që nga në punësit. Për ju jemi në Europë? Po jemi para tyre. Unë si arkeolog e di që ne kur kishim theatër,
në Shqipëri, Teatri Bylisi zinte 7500 spektatorë, këta të OSB-s varëshin në përpem edhe lyesu me bojt kuqe. Okay, kjo është historia. Ka rrjedhë shumë ujë dhe e di, por duhet a kemi parasysh që ne nuk kemi qenë kur jashtë Europës. Ata dhe mund të kenë qenë, ku dhe në rrethin polar, ku ka ardi kush një nga këto të OSB-s, i zinte asë anglisht mirë, edhe në qofë se kujtojnë konfliktet i kam pas në konë që OSB-ja imponoj këtë ligj që kemi, këtë ligj, këtë kodë zgjedhor, na i ka imponuar OSB-ja, se kemi tonin. Pikërisht për të sjellë sa më shumë rrëmuj. Dhe e kam luftuar me argumenta të thash, me argumenta arkeologjike, kam pas kur kemi pas teatr, ju bashkëtonit me arrit polar atje në, ku jeni në rrethin polar. Unë nga demi prirur të shohurjesi këtu brëndë dhe ne. Mirë. Këtë, naturisht që është maksime që çdo popull ka qeverinë që meriton. Ne kemi qenë bashk në lëvizjen e madhe të dhjetorit dhe shpeshherë, të them të drejtën, rrie mendoj javleti apo si javleti e o sakrificë, kur vum në po them vum rrezik familjet, fëmijët tan, po ti ke qenë beqar në atë kohë, karrierat, jetën edhe jetuam për një popull që shet votën. Nuk themi gjithë populli, po mallkim, se s'kam ç'ti them tjetër, mallkim, ju thaftë dora, do thonë, edhe mos paft hajr kush, ai që shet dhe ai që blen. Janë të dy pjesë të një populli që s'meriton demokraci. Kështu që ju, në fakt edhe unë kështu e shofë, ne si shoqëri, ne zakonisht përpiqemi që fajnë t'ja veshim si qyrk politikës, apo në një politikan të sektuar, për shoqëria të gjithë që, në vëdi, ka qefë të qasin korruptive, ka qefë të shesë të blesh dojgjë. Po pse nuk, pse ndodhë vetëm Shqipëri, gjanëm? Ja ku e ke Kosovën, Shqiptarja, nuk ka problemet tjela. Ja ku ke Makedonin, gati një treta janë Shqiptarë, nuk ke problemet tjela. Ja ku ke Malinezi, dhe atje një katër janë Shqiptarë, nuk ke problemet tjela. O është një mallkim nga Zoti, o nuk na ka fajn tjetër njëri. Këtu jam plotësisht dakord që s'na kanë fajn as të huajt, por do të thënë përgjegjësia e tyre është që këtë e shikojnë si një mëkat, do të thënë të lindur me një mëkat gjenetik të shqiptarëve. Unë flisim për Europën edhe folë për Europën, nuk e di, më shumë jepi të rëndësi përgatësisë gjeografike të Shqipërisë. Po ne kemi ca vese si që është kjo, le themi, e shqitjes votës që cila është pjesë e dignitetit njeriu, e dignitetit politik. Kjo së është europiane, ne kemi. Që i kemi ca vese i nuk janë shumë europiane. Shiko, tani po më fut një reflektim që më duket sikur jam jashtë kamerës, por si do qoftë shqiptari me përvojën time të gjatë, që e kam njoftur shqiptarin në të gjitha situatat dhe në të gjithë krahin, nuk kam lënë fshat të thellë pa e parë, siç kam parë dhe Europën. Si shqiptari nuk ka, si person. Po bën tre shqiptar, është janë problematik. Ky është problemi jonë që komuniteti na deformon. Jemi persona të shkëlqyer, jemi familje të jashtëzakonshme, në atë parcelën tonë, e kemi farmaci, shpinë tonë, dole nga shtëpia, apo jo, e, po dole në rrugë, atëre shkove direkt, nuk po them sa ka vëndet Afrikës që s'ke si i krason, nuk mund të kesh se i mërë si shembul, po kuptohet që komuniteti na mungon. Kjo është një teze vjetër, nuk është e juaj. Komuniteti është demokracia, pa komunitet nuk ka demokraci. Jo, e kam fjalën në teze që shqiptarët si individ edhe mund të afirmojnë, mund të shpërthejnë kufit, pastaj kur vjen puna një si kolektiv janë... është teza e shqiptarëve të mëdhenj, në fakt. E atyre e kanë dashur me shpirt Shqipërinë, po përmendje që ne mbaj Vlorën, ka një ka pa, konica. Që thotë shqiptari vdes për individin, po nuk vdes për idenë, apo s'është. Këto janë të thënë atë njerëzve që e kanë thënë me dhimbje, o nuk e kanë thënë për humor, nuk e kanë thënë për ironi. Për të kthyer pak tek ndërkombëtarët, ose më saktë OSB-ja vetë, nëse OSB-ja nuk do të kishte qenë e pranishme gjatë 25 viteve të fundit, ose 30 viteve të fundit, punën do të shkonin më mirë do? Unë besoj do kishin shkuar shumë më mirë dhe sikur ndërkombëtarët mos kishin qenë kaq prezent, kaq paternalist.
Janë... Po të mos ishë ndërkombëtar, 97-ën, këto nuk të ishë ndodhë? Asë, shiko, 97-ën nuk e kam bërë ndërkombëtarët. Unë zgjidhjen politike nuk e kam bërë dhe unë kam faktet, duhet lezosh edhe librin e Presh Zoga dhe të kuptosh që kanë qenë një tre burat parënësishëm sot, që e kanë zgjidhur 97-ën. Kja? Do t'a bëjmë një emision tjetër, nuk është për sot. S'kam ndërmend të futem në këto ujra, nuk është... Por, ju e kupton që hikën të gjithë ndërkombëtarët, apo jo, edhe misionari fundit, kryeministri i Austrisë, ishte kryeministri i Austrisë, iku, u bën gati helikopterët për të hikur të gjithë, edhe në atë kohë u gjetë zgjedhja, edhe gjetën pak shqiptarë. Gjë, më bëtë kryeshtar me do tre shqiptarë që sot janë paransishmë. Ka qenë paransishmë dhe atëre? Këto tre shqiptarët kanë qenë... Po, kanë qenë paransishmë. Nuk do në thënë sepse Partia Socialiste se ekzistonte, Nano ishte në Burg edhe Gramoz Ruçi kishte ikë në Athinë, që ishin personat kryesorë. Kishte mbetur një burg shumë i mirë, që ishte Mejdani dhe është një nga faktorët, por në atë kohë nuk ishte në pozita shumë të rëndësishme. Jo. Po themi, ka qenë Aleksandër Frangaj, që filloi negociatën, ka qenë Presh Zogaj në Rita Anceka. Pse Frangaj, që kredencialisht ka pasë Frangaj atërë? Pikisht, janë është e abishme, po i kishte. Megjithse i kishin ndjekur gazetën e gjitha, prapë patë një. Po do ta trajtojmë ndoshta në një herë tjetër, dhe duhet t'i marrim edhe një herë këta person, po unë mendoj se nuk jemi më në atë situatë, nuk jemi në një Shqipëri në përgjithësi normale. Unë nuk mendoj se jemi një diktaturë, nuk mendoj se kemi një diktator. Themi Edi Rama është diktator, do t'i bënim një statutë që nuk e meriton. Për mua është njëri që nuk i çon punën deri në fund. Ka një defekt të madh. Si kryeministër, nis një punë e lë, kap një punë tjetër, shiko dhe kulla s'po i mbaron. Një kull është bërë, tjerët po fillojnë, s'kam të mbaruar kur. Një rrugë ka filluar dhe rruga tjetër ka filluar, asnjë s'ka mbaruar. Dhe po i them edhe në fushën time, ku i them në këshill për arkeologjinë dhe atje s'mbaron asnjë punë. Ky është problemi i Ramës, unë nuk kuptoj si krijon një Ramë diktator këta, nga i qenë. Dita dhe këtu jam dakord dhe unë, nuk e di, është një theksim që bëjnë shumë njerëz dhe kam përshtypjen që nuk duan të sulmojnë Ramën për gjërat që ai ka, po duan të sulmojnë të shpikin gjëra të tjera. Unë kur kam parë studentët që u ballafaquan me Ramën, pa pasur asnjë lloj frike, dhe ishte hera e parë që dikush i qytetar i lirë i hakërreje kryeministin në farfeje, unë e parë si një ditë lumtur ose ditë madhe. Kjo ndodhi me Ramën. Pikërisht. Edhe unë i referohem pikërisht asaj dite për të kuptuar që nuk është njeriu që i ka me të vërtetë gjitha gjërat në dorë. Si që kishin për para, kishte edhe shikun, kishte edhe prokurorin, kishte edhe policin, edhe këto si ka. Unë jam sigur që është krijuar një polici që ka një autonomi dhe nuk mund ta komandosh si duash, që me kohë. Është krijuar një prokurori që mund t'jetë e korruptuar në pjesë të saj, po prapë nuk është vegjël e pushtetit, nuk bëhet siç kanë dhe gjykatat, mund të ndërhyjë për në event dhe kjo ka ndodhur edhe kur ka qenë PD-ja dhe do ndodhi edhe kur të vi prapë PD-ja. Mos harrojnë se nuk ka për të pasur një shtet kulluar siç e imagjinuam ne në vitin 1990. Ja ku i ke model, ke Italinë, ke vende të tjera ku. Ke historisë. Ju thatë kur vi prapë PD-ja. Me gjestin e fundit, me vendimin e fundit, ka ca njerëz që po bëjnë ca parashikime ogurzeze, që PD-ja është duke bërë harakiri, po vret veten. Nuk është e vërtetë. Besoj që nuk është dhe një lojë e menduar mirë për themi që është deri ke lëvizja 10, si në sha. Po, do vinë zgjedhjet vendore, se prandaj është bërë në një distancë kajtë shkurëtër, nga një cajtë notë, apo jo, që është janë zgjedhjet e qershoret për pushtetin vendore. Nuk mund të kalohet me një parti të vetme, do ketë një ndërhyrje të fortë për të vendosur rregull. Të tipit? Po, unë nuk mendoj që do ketë dhe një përpjekje për të bërë zgjedhjet parakoshme. Kjo është që ti lidhësh të dyja do të jetë vështirë. Kështu që lëvizja PD-s nuk është as në kaos, është një lëvizje menduar, nuk është shumë, po themi, juridike, nuk është shumë kanonike, themi që si që janë shumë gjëra në botën parlamentare, është një eksperiment. Më mendoj që është një lëvizje menduar, lëvizje që nuk i bën mirë Shqipërisë, që është e vërteta, nuk i bën mirë as Partisë Demokratike,
Por është një lëvizje politike. Por nuk e kërcënon me vdekje atë parti? Absolutisht, unë mendoj që nga kjo do dali më e fort si parti në qershor, në qovë se nuk e te pronë me destabilizimin, njerëz nuk janë të interesuar se cili ka dyqan në vetë kopshtin, arën, do të qesit domatet, patatet, e tia, kodion. Tjetëri ka hotelin dhe prej që t'i vinë turistët, apo nuk është e interesuar Shqipëria sot, me që Shqipëria e biznesit vogël, ku mira njerëz jetojnë me punë e përdiqme të ketë shregullime. Nga kjo pikpamje besoj që e vetë PD-ja do tjetë e detyruar të afusin një kanal sa më të ngusht lëvizjen. Zotë Cega, ju keni qenë në lartësinë e pritmërive të mija si njeri i shtruar. Në fakt, ju kam ftuar qëllimisht si njeri i shtruar. Mund të ftoj edhe si njeri me ide brillante, si intelektual, edhe si qatë doni. Por në këtë rrethan ju ftova si njëri i shtruar, sepse shoh që situata është e ndezur, palët janë irracionale, nuk arsyetojnë. Edhe e vetëm një gjë që më duk jo irracionale tek ju, po i rikthehem prapë, është e qëndrimi i fortë kritik që keni ndaj ndërkombëtarëve. Sepse unë gjithmonë kam menduar që nëse ndërkombëtarët nuk do ishin këtu, jo thjesht OSBE-ja është faktori më i parëndësishëm në zinxhirin e, le të themi, hallkave ndërkombëtare. Ambasadë amerikane, ambasadori BE-s, në që se nuk do t'ishin këta këtu, ne do ishin shumë të prapë dhe do kacafytish me një tjetër. Nuk janë kudo, nuk janë dhe nuk ndërhyrë në një mënyrë të tjilë, sepse ne i hapim rrugë për ndërhyrë. Dhe dyta është që në asnjë vend të botës ambasadorët nuk ndërhyrë. Nuk kanë punë ambasadorët me politikën lokale. Ndërhyrë nivellet politike ku ne jemi të lidhë, do ndërhyrë në Bruxelli, Washingtoni. Dhe kjo të regonë që ne jemi vënd ku ndërhynë në punësit e kategorisë të tretë, se në Shqipëri mos mendoni se vjen ku dhjon ambasadori që vjen nga një karriere shkëllqyre. Shikor, ishte këtu në Shqipëri, shkojnë Kirgizi. Apo, do më dhëmë, jemi, prandaj mendoj që tani u bëm problem, tani që... Vetëm se ta nuk ndërhynë se duon, ndërhynë sepse kemi nevojë ne që ndërhynë. Ne bim shera dhe ta vinda zhjithin sherat. Iftojmë ne. Kështu që edhe mënyrë të panevojshme. Kemi shërë, bim shërë. Tani që bëm shërën e madhu, bëm problem në Bruxelles, se dhe tani së mërësh Bruxelles me ne, si që morën edhe ertë e tjera. Pra ne them që të meremi serozisht me ndërkombëtarët, pra ato gjëra që në interesojnë që në qershor të hapim negociatat, bëjmë pjesë e BE-s, një ajri freskët në BE, që ka nevoj, në Balkani, jam i sigur që nuk fiton aq shumë nga BE-ja sa fiton BE-ja nga Ballkani. Vjen një masë e madhe njerëzish, cilët janë entuziast, kanë ndërruar për një Europë, kanë interesa, kanë gjysma dhe familjes në Europë. Ne jemi me kohë, gjysma e Shqipërisë është në Europë. Ko të themi ne që do futemi në Europë. Dhe këtë pikpamje, ne na intereson të bëjmë negociata serioze në nivele dhe larta. Të merremi me Bruxelles, mos merremi me ambasadën. Mua gjë që nuk pëlqen dhe i numër intelektualës publike dhe publicisë dhe kolegët mi është e kanë të hazërt akuzën kur kanë qëndrime kritike ndaj ndërkombëtarëve, e kanë të zërt, domethënë të hazërt akuzën që këta janë të korruptuar. Kam duket edhe tepër. Mund të jetë ndonjëherë e korruptuar gjanë po. Shiko, këtu nuk duhet përjashtuar dhe pjesë e korrupsionit, sepse është një akuzë që Brukselit nuk i vjen nga ne. I vjen nga drejtime tjera. Po se është vetëm Brukselit, gjo. Këtu është në korë, e gjithë trupa ndërkombëtare është në korë, ka një qëndrim të përbashkët. Tani, pse kam këtë alergji nga ndërkombëtare? Një është historia e ime personale, njeriu i ka luftuar për votën e lirë me OSBE-n dhe me gjithë ata ndërkombëtarë që mendojnë që prioritari në Shqipëri është stabiliteti dhe jo institucionet. Përvoja ka treguar një vend me stabilitet pa institucionet do shkojnë destabilitet. E ka provuar Shqipëria në mënyrën më tragjike të mundur. Kështu që për këtë nuk jam gjithmonë dakord me ndërkombëtarët dhe mënyrën se si ndërhyjnë për të fiksuar figura të cilat ato mendojnë që mund zëvendësojnë institucionet. Rama nuk mund zëvendësojë institucionet. Berisha nuk i zëvendësoi dot institucionet, si nuk bëri dot as po themi nano, dhe cilët në mënyrë, po themi, asimetrike krijuan kriza. Përse për këtë korrupsionit, po them, përvojën time personal, unë jam arkeolog tani, nuk merrem më me politikë. Dhe kjo,
Kjo që po bëjmë është një bisedë miqësore, nuk është një bisedë ku unë kam një program politik që duhet ta lançoj. Jam larguar nga kjo fushë. Është miqësore, po publike. Përvojën time me përfaqësinë e BE-s, apo jo, që përfaqëson BE-n këtu, kanë investuar në Shqipëri arkeologjinë, s'po them për fushat e tjera, rreth 1,5 milion euro në arkeologji, dhe me institucione, dhe në fakt i kanë me klientela. 1,5 milion euro në arkeologji janë një dështim i plot i BE-s. Unë kam thënë, nëse është kjo BE-ja, pse duhet të shkojmë BE? Unë kam biseduar dhe me ambasadoren që iku, apo jo, me Vlautinin, asë vuri ujë në zjarë fare, po ishen ikje, kam paraqitur dhe ambasadoret që ka ardhë që vjen nga antimafia, që është e vërtet, edhe kjo se ka vënë ujë në zjarë. Do më thënë, këta notojnë në ujra të cilët janë të kjeta prekosh dhe nuk duan të jatin fare. Pra ndaj, nuk idealizojnë asë Europën, asë të huajt. Edhe për faktin që thash, si arkeolog e di që ky popull ka në genet e tij, ka teatrin, apo ka kulturën, ka skulpturën, ka mozaikun, ka gjithë këto vlera, ka historinë e Romës, ka historinë e Ilirëve, ka historinë e Bizantit, të mbrojtur në genet, vetëm duhet të shfaqim, s'kemi nevojë që të na nxjerrin tuaj, kaq. Arkeologët, që të mos për vëndën, kërë përkasin vëndën si Shqipëri, janë të prirur të poetizojnë, sepse është shkuar e lavdishme. Mi për ka i konflikt me ditë se shkuar e lavdishme dhe ditë dhe sot me. Ka i konflikt. E di, po jemi, ja që jemi. Ja që jemi. Unë ju falenderoj shumë që ju kisha këtu. Është hera e tretë që vini në këtë studio dhe është gjithmonë kënaqësi që kur vini. Edhe për mua, faleminderit. Mirëdhere, kjo ishte biseda që unë patë me arkeologun, Nerit Anceka, me ish politikanin Nerit Anceka. I ftuari dytë do t'jetë një aktore, është grua, është zonjë, ka pasur një përvojë në Itali, është kthyer në Shqipëri dhe herën e fundit luajti në dramën e vënë në skenë nga Spiroduni, gushti portret familjar, quhet Merita Gjani.